tash me qëtu mundësijet mija që i ka më në gjithmonë, gjdo artistri e gjithmon, postoj, e, kam dëshirë mi i përkrasë, pse jo? A kërkove më prej dikuj që nuk ta ofrej? Këm pasë, jo, jo, vetëm më prej këngtarë, po këm pasë edhe një intervjisa, kërë jam shumë, më kanë lypë pare. A më dhe për ata, anë jam koshë shumë pak aktiv sa i përket intervjisa. Um, Kur të kanë lypë pare, në Kosovë për fjat? Në Kosovë, po, po për Kosovë për po folje. Atje... Kur shtë lypë i pare në Kosovë për me bu <laughs> Ka pasë shumë, ka pas shumë prej tyne, ka pas shumë që më kanë lypë parë, dhe për ata më ka, më ka vra këtë fakt pëse, për shamull, familia, jo, jo vetëm familia, po pa morë parasysh kushtë dhe që je, mi jepë mundësin njëherë nuk është, nuk është diçka që kushtë të se nuk këmë promovu antivlerë, po këmë promovu diçka të mirë. Po kush në një farforme, prej kujt në beti hatri më shumë? Prej medjave, prej artistve, prej kanktarve? Po që kjo, ta është kur më ledhen krejt bashkë, janë do më thonë prej gjithve në mm -hmm. Po tash kanë ka ndryshu qasjet, po foli edhe për, për të kanktarët, se kanë ndryshu qasjet, se tash është shojnë suksesin, e shojnë se gjdo vikend di jam dikun, ose në gjatë sezonës se jam shumë i ingarkum, e kanë ndryshu qasjet, po e kanë kan, jebë do më thonë vullën prej filimi, kështë që nuk mundet me marri këthyat... Në e... cilime të tua, pagove më për ndo një intervjist? Jo, për ata jam ka shumë pak. Së këmë pagu, se si më ka gati shumë pak intervjist, da. Uh -huh. Ja. Qëka jënë planet? Planet jënë... Nesër e kam një promovim të kongës 3, uh -huh. që e kom bo me videoklip në Zvicër, edhe është shumë kongë që e u të shumë, reagimet e para të parat publikët janë ka shumë të mira. si Rjetët sociale realisht për po ta mundsojnë me ditë paka shumë se qka cilat janë pritëshmërit e publikët. Ta TikTok-u, <laughs> është shumë interesant se TikTok-u edhe nëse donë për mire shfridzan, po edhe nëse donë për keqë, unë mm -hmm. e jëmë konë do shta shumë pak aktiv në TikTok, po që ta shë jëmë aktivizu po vetëm me projektet e mija, jo diçka që me hi me bon loja, që po folin të fjole, ato se kam, se di. Mm -hmm. E që Kjo ka nga e fundit është tu, do me thonë, kombinë këson që e kumë bashkë tu pritë shumë mirë, ta është ta këshyrim nesër në ora 4. Unë përturoj shumë sukcesi dhe përshpresoj me shku mirë dhe kjo projekt muzikor dhe Kali për falendurë që, që ke qenë pjesë e emisionit. Faleminderë shumë për juve, është këna shumë e madhe për mu me qenë në emisionin tuaj, kështë që shumë sukcesi. Unë e personalisht <laughs> e këshyri gjithmonë në YouTube, se <laughs> ose në Facebook, vetët e jua është televizioni mas shumë të që që <laughs> më dalin vetët e emisionit të në. Seriosisht ta? Definitiv. Më gëzove me këtë fakt. Absolutën e uh, në Facebook. realisht në shkruin shumë edhe nga Zvicra, nga Gjermania, nga shumë vendet e tjera, ku nga të regojnë që realisht ato vëja uh, ka shumë pëqyë edhe në ato vende. i përket anës temune, ato e jepi 100%, definitiv është emisionit që mund pëlqenë.